Na thanë se jemi vetëm, na thanë se do lodhemi, na thanë se do heshtim, e kishin gabim për të tria. 40 prej jush 8 orë nëpër rrugët e atij shteti, 8 orë frikë, presion, poshtërim. Dhe kush foli për ju? Kush e ngriti zërin për ju? Ata heshtën. Kush flet për ne? Heshtën. Sepse kur vjen dita të zgjedhim mes karikës dhe gjuhës amtare, ata gjithmonë zgjedhin karikën. Ne jo, ne nuk zgjedhim dhe ne nuk heshtim. Gjuha shqipe nuk është debat, nuk është favor që kërkohet, nuk është privilegj që jepet nga askush. Gjuha shqipe është e gjaku ynë. Është kujtesa jonë, amaneti që na kanë lënë brezat që nuk u përkulën kurrë. Gjuha na mbajti gjallë kur perandoritë erdhën dhe ranë. Gjuha na bashkoi kur donin të na ndanë. Gjuha na bëri popull kur na donin turmë. Dhe sot na thonë se duhet të kërkojmë leje për ta përdorur? Jo, kurrë! As sot, as nesër, asnjëherë! Ne nuk kemi karike për të mbrojtur, nuk kemi poste për të ruajtur. Ne kemi vetëm dinjitetin tonë, gjuhën tonë, gjakun tonë. Pa frikë, pa kompromis, pa u ndalur, sepse një popull që ka mbijetuar shekuj vetëm me gjuhë, flamur dhe emrin e vet, nuk gjunjëzohet para asnjë ministri, asnjë partie dhe para asnjë politikani gjakprishur. Ne jemi këtu e Ne jemi këtu, ne jemi bashkë dhe nuk shkojmë askund. Rroftë gjuha shqipe, rroftë kombi shqiptar.